flasim të drejt për drejt nderuar shikues, me mua në studio është presidenti i Unionit të përndjekurve politik, zoti Besim Dregjoni. Zoti Dregjoni, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Le ta nisim fillimisht bashk bisedën lidhur me opozitën, zhvillimet më të fundit, gjendjen në cilën ndodhet opozita tani, teksa lakohet 29 koriku. Data kur është vendosur për të mbajtur zgjedhje për kryetarin e ri të Partisë Demokratike. Është një situatë paradoksale që ndodhë në shoqërinë shqiptare, që mas 32 vitesh sistem pluralist, sot vendi fatkeqësisht ndodhet pa opozit. Opozita shqiptare këto kote fundit është kthyer si dikur kooperativat bujqësore që lufton të kush do vihet kryetar, dhe jo që të pytet populli se kush duhet tjetë kryetari. Edhe njëta taktik po ndiqet sot. Nuk mund ta imagjinonja unë si i përndjekur politik në 90-ën që mas 32 vitesh ne sot do numëronim Shqipërin mbi 6000 zhdukur, do numëronim Shqipërin me mirat burgosur politik që kanë shkuar në botë në amshuar pa asnjë lloj ndihme shtetërore dhe asnjë lloj nderimi nga politika kombëtare ndaj këtyre që luftuan dhe që prunë këtë demokraci. Por, nuk mund t'i thush vetëm palës që na ka luftuar nga 80 vjetë si që është Partia Socialiste. Ne, si elektorati djatë, si përfaqësuesi atij elektorati që përbën shumicën e djatës, 35% deri në 40% të përndjekur politik pronar, ne shikojmë me shumë dhimbje këtë tragedi të opozitarizmit në Shqipëri. Nuk shihni drita jeshile zgjidhje një bashkim apo një nuk mund të shihni drita jeshile kur drejtuesit të opozitës janë hedhur në sun kush e kush njihet kryetar dhe as pak për të zbatuar një program, një vizion të djathtë, ashtu si që ka, e kërkon e djathtë europiane. Këtu fatkeqësisht kupola e drejtimit Partisë Demokratike gjatë 32 viteve nuk u mor me vizionin e djathtës, me konservatorizmin, për cilën vunte shoqëria shqiptare. Dish do thotë që po të kishte një parti konservatore të djathtë në Shqipëri, ndryshe do ishte edhe Partia Socialiste. Do të detirohej të kthehej në një parti socialdemokrate, siç e ka Europa. Pa jo ka ngel në mbrojtje të identitetit diktaturës, kurse kjo ban rolin e imazhit sikur është e djathtë dhe vepron komplet me ligjet majta. Si... Zotin Dregjoni, ju lutem vetëm një moment, ndjes për ndërprerin, do të kthejmë për sërit e kju, po ka një zhvillim të fundit, është avokati i